Përshëndetje dhe javë të mbarë të gjithëve. Jemi në këtë konferencë të kryetarit Partisë Demokratike, profesor doktor Sali Berisha, me gazetarët, ndërkohë që unë dhe gazetarët jemi në seli, doktor Berisha na flet nga banesa e tij. Fjala për kryetarin e Partisë Demokratike. Mirëdita dhe përshëndetje gazetareve dhe gazetarëve të pranishëm aty Floriana dhe të gjithë qytetarëve që ndjekin këtë takim me shtypin. Sot jam para jush për të kërkuar publikisht dorëheqjen e menjëhershme të kreut të krimit organizuar shqiptar në pushtet Edvin Kristaq Ramës, i cili është autor kryesor i ndërtimit me angazhimin e tij direkt të piramidës më të madhe të krimit në Europë, piramidës më të madhe shtetërore të krimit në Europë. Zonja dhe zotëri, të dhënat e bëra publike sot nga mediat për ish deputetin kriminel Qyrbja implikojnë direkt kreun e qeverisë së krimit Edi Ramën. Sepse është direkt Edi Rama, a ju njeriu që ka ngrën dardhat e Qyrbes. Ergys Qyrbja, i njohur botërisht si përfaqësuesi i klanit, ishte klanit mafioz Avdylaj, ka shpërblye Edi Ramën së bashku me Avdylajt me tonelata dardhat e krimura. Ka dërguar dyherë mandatin e tij në parlament. Rasti Qyrbja është rasti që fakton në mënyrën më të pakundërshtueshme faktin se në Shqipëri vendimarrës numër një është krimi dhe vetëm krimi. Familja mafioze Avdylaj, jo vetëm kandidoj Qyrbën si përfaqësues të veti në parlament, por i diktoj Edi Rams, i cili kryesoj listën e Durrësit në zgjedhjet e fundit, ta vendos atë pikrisht burrin e dytë në listë pas vetes, apo të tretin pas një zonje që e detyron të ligji. Pra, kemi të bëjmë me diktatin e plot të klanit mafioz Avdylaj,
jo vetëm për futjen në listë, por dhe rënditjen të dytin pas Edi Ramës të gjinisë mashkullore në listën e Durrësit. Edi Rama duhet të japë dorëheqjen e menjëhershme, sepse ka ngrënë dardhat e një njeriu që përfaqëson të klanin më të rrezikshëm, ka ngrënë dardhat e një njeriu që strehonte, që fshihte vrasësin e prengës. Mos harroni se çyrbja nuk është peshku i madh. Jo. Peshqit e mdhej janë si për fare. Peshkaqeni është Edi Rama. Sepse i ndigjoj sot çyrbja në skaj i sisi ka thënë këto dhe ato. Por sot është e faktuar. E vërtet në dritën e diellit. Se Edi Rama me kriminelin me Gonigal, me Skaj ICC, ka porositur krime kundër opozitës. Se Edi Rama ka patur jo një, po më shumë se një telefonat të koduar. Sot është e faktuar. Dhe mediat belge e kanë bërë publike emrin e tij si një bashkëpunëtor i bandave më të rrezikshme shqiptare në Europë dhe në botë. Edi Rama duhet t'i japë dorëheqjen sot. Sepse irzëve në si ti Arben Hameta i ka vërtetuar sa i bërë nga zyre e ti bëhet koordinimi bandave, se në zyre e ti pritën bost kryesor të shtëpive mafioze nga atat Sinaloas e tjerë me radhë. Sot, kolegët e Erjon Velis në skapin e partisë njoftuan, bën publik për akuzat që kanë ndaj Ergys Çyrbës. Dhe dhanat që kanë marrë me Skaj ICC. Të dashur qytetarë dhe qytetare, shumë herë më kriminale janë dhanat që Skaj ICC dhe përgjimet kanë dhanë për kriminalin ministër Taulant Balla. Vërtet çyrbja ka kryer krim në shëmtuar, duke marrë në mbrojtje Altin Hajrin. Po mos harroni se Taulant Balla me Vatstaken, famziun Vatstaka, prokuror sot në KLP, me urdhër të bandave liruan dy terroristë
që i vendosen Tritolit për ta eksploduar në publik qytetarin Luzim Kulla. Dhe Taulan Bala, Lëviz, si përfaqësues i qeverisë në për botë, shumë më të forta se veprat e kryer nga çyrbja, janë ato të Taulan Ballës, i cili në regjistrime figuron, rezulton, zëdhën si interesave të bajrëve, të familjes mafioze Bajrat, familjes mafioze Çelaj, familjes mafioze Rajat, e të tjerë. Kush mund t'i mohoj këto fakte politike, përveç Altin Dumanit, këti mercenari, me i likë se Nuredini. Edi Rama duhet t'i japë dorëheqjen. Në mënyrë urgjente, sepse marë ministër Taulan Ballën, ndërë të tjera përveç kësaj, përveç tjerash, i cili figuron në regjistrime si njëri që ka porosit vrasje, të gjitha këto të publikuara, si njëri që është marë intensivisht me tendrat e bandave, si njëri i cili ka organizuar kurthe për të arrestuar njerëz për krime që nuk i kishin kryer kurrë. Edi Rama duhet t'i japë dorëheqjen sot, si kreu i krimit organizuar në Shqipëri, sepse Vlla Olsi, me dokumenta zyrtare, është faktuar një eksponent i klanit shqiptaro-kolumbian të hakmarjes për drejtësi të Xhibrakës. Patron Jamant Josifit. Edi Rama duhet t'i japë dorëheqjen me njerë, sepse është shtylla kryesore e krimit në Shqipëri. Të dashur miq, rasti çyrbja Ergys ishte një emër më i panjohuri që mund të ishte. Një ushtar i Abdyleve por mos harroni se dosja e tij ka filluar në vitin 1921 dhe gjerë para një jave ai po mirej për shpërdorim detyre. Pavarësisht se regjistrimet në SKICC e implikonin këtë kriminal në vepra shumë të rënda kriminale. Por këtu gjithçka ishte porosia e Edi Ramës, gjersa dikush brenda skapit guxoj të kërkoj përfshirjen në këtë akuzë të krimeve më të shëmtuara nga cilat Dumani kërkonte të arsironte me bandën e tij Ergys Çyrben, me porositë e Edi Ramës. E turpshme, kriminale, demaskuese, poshtruese për skapin
është rruga që u ndoqë. Kolegë të Erion Velis, harrojnë se mandati nuk është i deputetit, mandati është i parlamentit. Është i parlamentit. Dhe parlamenti përfaqëson popullin shqiptar më shumë se çdo institucion tjetër. Në munges totale të respektit për qytetarët e këtij vendi, por dhe të kushtetutës. Ata thirren kolegun e tyre Çyrbja, i than interesi i partisë dhe Edi Rams nuk është që ne të vim në parlament. Dorëzoja atë mandat që të mos dalë para shqiptarëve dosja të mërshme e krimeve që ke kryrë. Me Edi Ramën dhe me bandit të tjerë. Ska pistet kjo rasit shpifur. Mercenarësh. Në vend se ta sillnin, të vinin parlament me kërkesën për heqjen e imunitetit, të dilin para shqiptarve, se pse kërkojnë heqjen e imunitetit të Ergjys Çyrbës, të mëson të çdo qytetar i Durrësit dhe i Shqipërisë të vërtetën asaj dosje të madhe krimit në të cilën njeriu që gjykohej, që hetohej, ishte i dyshi pas Edi Ramës në listën, në linjën gjinore në listën e Durrësit. Por jo, ata preferojnë, zbatojnë urrat Edi Ramës, të sillen si një seksion i Partisë Socialiste i varur nga Fatmir Xhafa. Taulan Balla e të tjerë, ky është një akt, ky është një qëndrim i turpshëm, antikushtetues. Mos harroni, ju lutem, se është skap i partisë, i cili ka kërkuar në vitin 2021 heqjen e konfiskimit të hotel restorantit Gold të Altin Bajrit. Dhe ja hoqen. Si ja hoqen, thoni ju. Dumani ka ekspertët e vet, të cilët ekspertizat i bën siç u thot Dumani. Dhe përdoren dy ekspert për të kërkuar në apel heqjen e konfiskimit. Nuk ka ndonjë dallim këta nga Altin Bajri. Sigurisht, a i ka duart me gjak. Po dhe këta që sillen në këtë mënyrë, i kanë duart. I kanë duart me gjakun e viktimave të tyre. Për djeni, prokurori që kërkoi heqjen e sekuestros së pasurive të krimit të Altin Hajrit është Behar Dibra. Dhe ajo që ka ndodhur në një rast të jashtëzakonshëm, ky vendim nuk është apeluar
në gjykatën e lartë. Ta janë një një lojë. Dhe në këtë kontekst e mbyll të deklarat me kërkesën e prerë për dorëheqje të kreu të krimit organizuar në Shqipëri Edi Rama nga detyra e kryeministrit. Faleminderit. Doktor, kalojmë tek pyetjet e gazetarëve. Zoti Berisha, Ardit Hoxha, Euronews. Në fakt doja të pyesja për një çështje të ditëve të fundit që ka tërhequr vëmendjen e opinionit publik për shkak të qëndrimit që ka mbajtur Partia Demokratike në lidhje me votimin dhe numërimin elektronik. Është një kërkesë depozituar pak ditë më parë nga përfaqësuesit e Partisë Demokratike, ku mes të tjera është duke rreshtuar disa problematika që ky proces ka pasur sipas përfaqësuesit të Partisë Demokratike, dalin në konkluzionin që të tërhiqen nga ky proces, pra që të mos aplikohet në zgjedhjet e ardhshme. Pse Partia Demokratike vjen në këtë pikë në kushtet kur të paktën 7 apo 8 vitet e fundit automatizimi i procesit të votimit pra kalimin në votim dhe numërim elektronik ka qenë një nga kërkesat kryesore dhe një po themi kal betejë që ka pasur Partia Demokratike. Çfarë ka ndodhur? Faleminderit Ardit. Ka ndodhur se ky proces u keq përdor në shkallë ekstreme nga Partia Socialiste dhe organet drejtuese të zgjedhjeve që ajo kontrollon në mënyrë ekstreme, kështu që ne nuk pranojmë më këtë proces. Kemi fakte të pamohueshme për keq përdorimin masiv të këtij sistemi. Zoti Berisha, Armel Rizaj nga Syri Televizion. Në konferencën e fundit ju denoncuat përpjekjet e Zotit Rama për të hedhur poshtë në kushtetuese për gjimet e Sky ICC-s. Ndërsa sot kemi një ish deputet i cili la mandatin dhe bit të duke referuar dhe medjave rëndojnë akuza se takon këtyre përgjimeve. Si qëndron e vërteta, ka rastet të shumta si rasti i Qyrbes që po bëhet ky presion, çfarë informacione shkeni ju pasi në konferencën e fundit deklaruat se janë mbi 95% të rasteve që zbulojnë krimet vrasjet dhe krimet elektorale. Çfarë informacione ka Sali Berisha se takon eksponentëve të lartë të Partisë Socialiste përveç rastit Qyrbia, rastit Balla që ju denoncuat dhe rastit të Zotit Rama? Faleminderit. Na të dhënat që disponoj, e vërteta është që përveç të themi 2-3 ministrëve të emëruara së fundi, unë nuk di ndonjë ministër apo zyrtar që të mos jetë i zhytur gjerë në vesh dhe i goditur në mënyrën më të rëndë nga të dhënat e Sky ICC, Ankorçat dhe regjistrimeve të tjera. Nuk është më pak, po marë si shembul këtu, Angela Gaci, nuk është më pak Hulusi Manja, po ati ja vjedhë çantat Altin Dumani, çantat e Louis Vuitton. Nuk janë më pak Lubi Balluku, Spiro Gjoka, nuk janë më pak këta. Po në historinë e këtij vendi,
Burra hajdut si Edi Rama dhe Erën Velia nuk ka patur. Pas grua hajdute, si Lubi Balluku nuk gjindet. Të gjitha janë të regjistruara. Pra, nuk mund të them se është e regjistruar ministri antikorrupsionit pas cilës Edi Rama gënjente si ajo që s'po ja them emrin. Thoshte se dola djer nga operacion, dola ditën të nesëm në operacionit. Ajo sa ka marrë detyre. Por, të tjertë, më thuj se cili nuk është prej tyre. Edhe njerë ju rikujtoj, në ndërtesë të këshillit ministrave, ka patur 74 telefona ankroçat, as 73, diçka kësaj natyre, po. Nuk them se në përdor të gjithë për vrasje, për droge, për këto, jo. Janë përdor masivisht për tendera, për koncesione, për PPP-ra. Masivisht. Po e kupton di çfarë don. Një zyrtar telefonin ankroçat. Tam 30 vjet me një numër. Se kam bërë të dy tonë gjerë dhe më ka kryen gjitha funksionet. E duon vetë për krim. Ndaj dhe Partia Demokratike, si që dini ju, ka kërku dhe i garanton shqiptartë se do e realizoj komisionin e dëvërtetës të përbërë nga përfaqësues të partive politike, përfaqësues të medjave, të shoqërisë civile, të qytetarëve vetë, por edhe të komunitetit ndërkombëtar. Aty janë analet më të tmerrshme të krimit shtetëror të organizuar. Zoti Berisha, ju akuzoni zotin Rama se është kriju i krimit organizuar në Shqipëri dhe thoni se ai duhet t'japi dorëheqje. Sot mblidhet një nga forumet e rëndësishme të Partisë Demokratike, siç është kryesia e partisë. Do të merret vendim për një protestë të rradhës, do të jetë një protestë apo mosvendje civile më e përshkallëzuar se ajo e datës 7 tetor? Faleminderit. Vendim për protestën e rradhës. Mosvendja civile nuk ka të ndalur gjën krimin e qeverisë teknike. Por kjo që doli, kjo tregon se Edi Rama është konsumatori dardhave të krimit dhe mollëve të prishura, kryesor, porositë si tyre. A e dini ju që Altin Hajri është i lirë, shetit lirëshëm në nëmburojnë e troplinëve tani. Se tani troplinët janë bërë kryesort në Durrës. Dhe që kur troplinët morën portin e Durrësit, kur u emrua Piero Vengo, një kilogram drogë, kokain, heroin, apo gjë tjetër nuk është kap në atë port. Ose droga ka frikë troplint, ose troplint janë garant e saj, se tani port në kanë troplinët, a atjert janë ushtarë, e kuptoni vetë ju. Zoti Berisha, Anisa Kadesha, Televizioni Shqiptar, ju përshkruat një situatë ku si pas jush nga kryeministri, antarë qeverisë, deputet mazhorancës janë të lidhur me botën e krimit. Atëherë, si hynë Partia Demokratike në zgjedhje në këtë formë, me këtë lojë shumice të inkriminuar si pas jush? Faleminderit. Partia Demokratike po lufton çdo ditë për një qeveri teknike, po lufton çdo ditë
dhe kërkon mbështetje qytetarëve për komisionin e të vërtetës, i cili duhet të jap të bëj transparencën përfundimtare të lidhjeve të krimit me qeverinë, me shtetin, me politikën, me faktor të tjerë, para opinionit publik shqiptar ndërkombëtar. Sha, përshëndetje Sami Zyra nga Ora News. Informacionet e fundit flasin për arrestimin e kryetarit të Partisë së Lirisë, zotin Ilir Meta, nga ana e prokurorisë së posaçme. Këto janë informacione paraprake të pakonfirmuara zyrtarisht. Keni një koment në lidhje me këtë situatë? Isa, pat prish punë, më duhet të të përgëzoj për statusin të cilin unë e mora hua. Nuk kishit mos e mirja, kur një mender kryeministër 2 metra gjatë deklaron se linda sot e dolar nesër në punë, tjo në falili, u operova sot dhe dolar nesër në punë, se më thriste detyra në kohë kur ai doli pas 7 ditësh. Tani, lidhur me se aja është një aktirant shumë, se aja dhe para ministrës i kishte për balë duhet të skuqej, të turprohej, se ministra i thoshte me mendje vetës, shifke kam para, kush është para meje, e kupto veti. Po, janë punët e tyre, tani, këthejmë të këpytja jote. Çdo gjënda i ti është politike. Përsekutimi i Ilir Metës është politik, politik dhe vetëm politik. Nuk kanë publikuar asnjë fakt, asnjë dokument, por kanë zbatuar urdhrat e Edi Ramës, i cili është përpjekur me të gjitha mënyrat për eliminimin. Politik e ndofta edhe fizik të Ilir Metës. Kjo është përgjigja ime. Edi Rama është, siç denoncova dhe radhën e kaluar, me shumë të dhana, i implikuar direkt në zhdukje të personave në mënyrë ekstraligjore, antikushtetuese. Kam informu këtu unë ju, se dumani flen bi një dosje në të cilën bisedohet për eliminimin e një politikani të afërt me Edi Ramën. E kuptoni ju se a do mund të guxonin bandat shtetore të eliminojë një politikan të afërt me Edi Ramën pa porosinë e Edi Ramës? Thoni ju? Pra, Edi Rama është i zgjerë me krimin, është një me krimin. Ishin pyetje, doktor, keni diçka të fundit për të shtuar? Zhvillimet tregojnë të gjithë shëmtin, të gjithë rrezikun. Për çdo shqiptar të ndershëm, nga Edi Rama, deputetët dhe bandat e tij. Unë nuk e kam njohur të ndjerin prenga që e morën dhe ndanë trupin në shumë copa.
dhe familia nuk ka as varrin e tij. Por hetimi dhe zhvillimet e mëpasme tregojnë shqiptarve se preng si prenga mund të jetë se cili prej tyre. Dhe se një deputet, një ministër, një kryeministër mananën e xhelatit të ti, të prengës dhe të tyre, sepse ndan trofet e parave të krimit dhe të krimeve. Ndaj dhe ftoj shqiptarët të mbështesin kërkesë në opozitës për dorëheqjen e menjëhershme të Edi Ramës si kusht vendimtar për të dalë nga protektorati i krimit dhe për të votuar në zgjedhje të drejta siç e meritojmë. Është rradha jonë. Është rradha jonë. Faleminderit. Faleminderit, doktor Berisha. Ju ftoj të na ndiqni sot në orën 16 në mbledhjen e kryesisë. Mirupafshim.